Emrin e ka marrë sipas amerikanit John Munro Longyear, i cili atje ka hap një menjerë thëngjilli. Një nga veçoritë e pazakonta të këtij vendi është se në të është ndaluar të vdesësh. Nëse dikush smuret rënd ose është para vdekjes, ata e transferojnë me aeroplan ose me anije në brigjet toksore të Norvegjisë. Por edhe nëse një person vdes, ai nuk duhet të varroset aty. Shkaktar kryesor për këtë është temperatura tepër e ulët dhe trupi njerëzit nuk mund të dekompozohet. Megjithatë, jeta 2000 banorëve në qytetin norvegjez nuk është as e lakmueshme dhe ka sekretet e misterët e veta. Karakterizohet nga një numër i madh i arrinjve polar, rreth 3000, që të i kalon numrin e banorëve të këtij qyteti. Për shkak të rrezikut që paraqesin arrinjt polar, qytetarëve u lejohet të mbajnë armë në shtëpi, ndërsa e kanë të ndaluar të mbajnë mace, sepse ato i rrezikojnë shpezet. Longyearbyen ka kishën dhe shkollën, ku në të mund të shërbeni me kafe, ëmbëlsira, kartolina postare dhe gjëra tjera për vizitorët, që i paguin me lëmoshin e tyre, që gjatë vitit e vizitojnë 3400 turistë.